pa tjetër, Shqipëria ka shumë turista në gjithë shtetet e tjera. Besoj edhe prej Malit Zi, prej Kroacisë, Shqipëria ka duhet mi vanë ma shumë rëndësin autobandave, duhet mi vanë shumë rëndësin autostradave, duhet mi vanë shumë rëndësin dhe Veriu ka shumë doftë. Jugu po. Jugu po. Dhe për Veriun, jo për Jugun. Janë gjana që katastrofë rrimë për 4-4 orë në rallë, në rjeshtë. Kjo është turp për Shqipërinë, sepse ka mundësi shumë i rënduar. Shqipëria është vend fushor, me dashtë për 3 vjetë rrugullojnë tanë rrugë, e jo për, për rrugullojnë mali zi, për 5 vjetë që janë kretë kodra e male, janë urat nga 20-30 metra, ajo Shqipëria. Që që nuk ka marrë këtu me ba politika, nuk ka marrë këtu me ofendu kërken, por ka marrë, sepse Shqipëria, unë jam lejë rritur këtë, pa mështisht kam ikë rëndërë, pak rëndësi ka, por t'i verën si pak verivët, sepse turisti vjen këtë herë, rrallës tjetës kam i arma. Për çdo ditë. Çdo ditë? Po, pa tjetër, për çdo ditë. Ndeshët pa edhe i pyte tjetër. Nga, jo, e ke polak, gjerman, holandent, spanyol, serb, ka shumë serb që kërkojnë, dikin në Saran, Saranda, Ksamili, ka të rgu këtë verë shumë dupësit muaja, pse ata e din vetë pse, janë çmimet që nuk janë logjike edhe besoj se shpejt kanë me ikë, nuk kanë me ardhë ma, nuk kanë me ardhë ma turistë të Shqipërisë, sepse nuk ka mundësi në trafiku e rënumë, çmimet e larta, nuk e di se ku po shkoni, po ja baj ju rëcim pitin ju dhe shtetit shqiptar, po ja baj përgjësit të gjithë këtyne që majnë lokalet e restoranet, ti hapin i fje vishtë edhe sytë, se ma mirë është për ta, jo për vedi. Unë se kam problem, unë vi turistë në Mirupafsh, por së ngellet atë për kur gja, se i shofën i marë për ditë, Gjermani ankohet, Polakë ankohet, Holandjani ankohet, Spanjoli ankohet, po pse, sepse duhet pak edhe fje kultura, duhet pak edhe mirë pritja si ka traditë shqiptari, besoj se këshu ka me ka. E të funit të lutim edhe përgjithë, dhe këshu mund të vazhdoj? Kjo mund të vazhdoj vetë, si thënë asaj, për jush, krejt, si ma sjeli shjush, si ma turistat, si ti i pret, ashtu ka me kënë gjithmonë. Mos i pritë, shpejt ka me kënë i në lumë turistë. Ju falënderit.